Po, zonja Maliqi, nuk e di çfarë gjykimi ndani. Kjo ka qenë nëse marrë me kthehemi para 2-3 vjetë kur Kurti ishte në fushatë zgjedhore para se marrë në pushtet, ka qenë një ndërpika që ju ka premtu familjeve të zhdukurve, pasaj ka rritë me ba djalin e njërin nga heroj kryesor, u këshin hoti, djalin e tije ka ba kryetar të ati komisioni. Deri me tani nuk kemi pas një levizje të themi rreth kësaj pike shumë të ndishme, sepse ne ende i kemi dikon si di sakt gati 2000 sa ende janë të zhdukur, që nuk dihen familjet e tyre, nuk dihen kur gjë. Pas procesit, pas marrëveshjes së Orit, kemi pas një reagim nga kjo zyrë, nga ky komision për të pagjetur se është arrit një lloj marrëveshje që edhe si të quhet pastaj kjo kategori me Serbinë për domethënë për kthimin, sepse të gjithë ne dimë se ose aludojmë realisht që për të zhdukurit mund të jenë në Serbi, sepse kemi pas raste kur kanë dalë disa. Por unë jam skeptike te shteti serb që do ta realizojë këtë pikë, se po mënoj që ata edhe nëse pranojnë që do të realizojnë, ma shumë kanë me bo në qështjën e marketingu që janë, ne po pranojmë, se sa në praktikë kanë me realizu këtë qështje. Ja, jam skeptike që familjet e të pagjeturve që 24-5 vite po presin që do të arrinë me ditë ku i ka neshtrat e familjarëve të tyre. Jam skeptike nga ona e Serbisë. Qartë.